Anketa e fundit e Ipsos e realizuar në korrikte e porositur nga VMRO DPMN-ja. Tregon se partia opozitare Macedonase ka rating 2 fish më të lartë se partia Macedonase në pushtet LSDM-ja. Si pas kësaj ankete, VMRO DPMN-ja ka mbështetjen e 19.7% të qytetarve, LSDM 9.5%, BDI 6.2%, Levica 5.9% dhe Alianca për Shqiptarët 2.8%. Megjithatë, më shumë se gjysma e të anketuarve nuk kanë dhënë mbështetje për asnjërin parti. Prej tyre 22.5% thonë se akoma nuk kanë vendosur për kë do të votojnë, 17% refuzojnë përgjigjen, ndërsa 12% thonë se nuk do të votojnë fare. Në kuadër të kësaj ankete, qytetarët janë pyetur edhe për propozimin francez i cili u miratua në kuvend këtë korrik. 58% e qytetarëve janë shprehur kundër propozimit francez, ndërsa 26% kanë përkrahur këtë propozim. Por sipas LSDM-s, anketa është e kurdisur dhe i shërben vetëm Kristian Mickoskit për të mbajtur kontullukun e kryetarit të VMRO-DPMN-s. Anketat e kurdisura njësoj si kurse referendumi, shërbejnë vetëm për përdorim personal brenda partijak të Mickoskit. Asgjë nuk mund të afshe faktin se Mickoski, cili vetu deklarua si politikan anti-BE, popunon në dënd të interesave shtetrore dhe nacionale. Anketë është realizuar nga 1-18 korik të vitit 2022, ndërsa janë anketuar 1014 persona me modelin reprezentativ në gjithë vendin.